can't sleep at night, so I just keep writing. Titulli ishte një çështje mbyllur kohë më parë, vetëm matematika nuk e lejon Tiranën të festojë. Por pavarësisht shifrave dhe diferencës së frikshme kryeqytetësi, tas që kanë ndërmend të ulin ritmin. Vjojnë marshimin duke thyer çdo rival që i del përpara. Në këtë fillim fazë të katërt të gjithë ishin sy e vesh përpara se si do silleshin bardhë dhe blut. Ekipi i Shit respekton garën, respekton fanelën, duke thyer Skënderbeu me rezultat në thellë 0-4. 16 pikë plus vonë të dytë është treguesi më i qartë i forcës së këtij ekipi. Kjo ishte një goditje shumë e rëndë për Skënderbeu. Mbjet tesa tashmë bëhet një mision i pamundur. Shehe ka luksin të ketë në dispozicion një dyshe fantastike Xhixhe Seferi. Me këtë të fundit që Shërbeu në çdo formë, dy asiste dhe një gol. Një tjetër ndeshje vitrinë për sulmuesin e kombëtares. Diferencat mes dy ekipeve ishin të prekshme në fushë. Seferi dribloi kudo që i dilte përpara. Në minutën e 25 duroi një asist fantastik për Xhixhen që goditi traversën. Në 33-të, me një kthesë rrezikshme brenda në zonë, shkoi shumë pranë golit të avantazhit. Por vetëm 4 minuta më pas, dhuroi spektakël në zonë, duke dhuruar Xhixhes një asist me sulmuesin që nuk fali duke dërguar topin në rjet. Historia nuk ndryshoi shumë as në pjesën e dytë. Skënderbeu ishte i pafuqishëm për të rikthyer në lojë. Ndërsa në minutën e 62, Tirana gjeti edhe golin e dytë me Totrën. 5 minuta më pas, Seferi dhuroi sërish një asist, kthyer për Nikiçin, që nuk fali duke dërguar topin në rjet. Nuk mund të mungonte në këtë banket as vetë Seferi, i cili në minutën e 88 u tregua sakt nga pika bardhë penaltis duke kompletuar pokerin bardhë blu.